Sipas psikologjisë islame, edukimi i fëmijëve arrihet përmes tri etapave. Nga 0 deri në 7 vjeç, nga 7 deri në 14 dhe nga 14 deri në 21 vjet. Nga mosha 0 deri në 7 vjeçar, fëmiu duhet të jetë si mbret. Kjo është një mënyrë figurative. Që do me thonë, çfarëdo që bën fëmiu, prindrit duhet ta miratojnë. Nga se, nëse ai dëshiron ta prek një gotë çaji me ujë të nxehtë, kjo i bie se ai atë nuk e kupton që mund të djegë. Prandaj prindri duhet të jetë në shërbim të fëmijut, fëmijut mbret. Nga se ai kështu arrin ta krijoj imagjinatën e tij dhe të merë njohuri për botën ku ekziston. Nga mosha 7 deri në moshën 14 vjeçare, fëmijët janë shërbëtor, ndërsa prindrit janë mbretër, mbret dhe mbretnesh. Në këtë moshë, fëmiu mësohet se si duhet të jetë i dëgjueshëm, i respektueshëm dhe se pa tjetër duhet të dëgjoj fjallën e prindrit, mësuesit e të tjerë. Nga mosha 14 deri në moshën 21 vjeçare, fëmijët tani më janë si vezir, pra këshilltar të mbretërve. Edhe prindrit prap vazhdojnë të jenë mbret e mbretnesh. Në këtë moshë, prindi, mashku, nuk duhet të lejoj që as edhe një kotec të pulave të ndërtoj pa miratimin, pa bashkëpunim me fëmijën e ti, i cili është moshës 14 deri në 21 vjeçare. Kjo gjithashtu vlen edhe për nënën. Nëna ende është mbretresh, por prej moshës 14 deri 21 vjeçe duhet për çdo punë, si në shtëpi, si në shkollë, si në shoqëri, duhet të konsultohet me këshilltarën e saj në një farë mënyre, ka se kështu e rrisim personalitetin e vajzës djalit tuaj. Në bas moshës 21 vjeçare, atëherë krijohen dy mbretëri dhe nuk duhet t'i pengoni njëri tjetrit. Lejni të lirë, sepse vetëm kështu, me këto tri etapat e edukimit, ju keni me arrit me kriju fëmijë të mrekullueshëm. Suksese!